Duhet ndalem një moment për taksat në Shqipëri. Një nga problemet kryesore që kanë investitorët e huaj janë ndryshimet e shpeshta të taksave, krahas korrupsionit. Ju keni pasur disa lloj ndryshimesh në taksa, sidomos në TVSH-n. Fillimisht e keni ulur pragun e TVSH-s, duke aplikuar TVSH-n në bizneset deri në 2 milion lekë xhiro në vit. Kjo s'ka lidhje me investitorët e huaj, fare kjo është për biznese vogël. Po, flasim për TVSH-n, po. Ju e keni futur. S'ka lidhje me biznesin. S'ka lidhje me investitorët e huaj, kjo. Jo, thashë, një nga problemet kryesore është ndryshimi i shpesh i politikës. Kemi ndryshuar në taksa politike, dhe politika me taksave është e njëjta që nga dita e parë. Atëherë, në raportin e fundit të FMN-s, i cili flet për Shqipërinë dhe për rrezikët e krizës, një nga problemet kryesore që ngrihet është paqëndrueshmëria e politikave fiskale. Kur krijohen ndryshime, dhe në Shqipëri ka ndryshuar taktimi për dividendin, ka ndryshuar pragu i TVSH-s, është rritur pasaj pragu i TVSH-s, janë ulur TVSH-ja për një sër bizneset, siç janë bizneset e hoteleve me pesyje, pra ka pasur një sër ndryshimesh fiskale. Dhe ky është një problem. Sidomos të paktën për TVSH-n, për biznesin e vogël, fillimisht u ul me idenë që do luftohet informaliteti, dhe ju e keni rritur sërish prapë me idenë se do luftohet informaliteti. Këtë kemi rritur. Pragun e TVSH-s, nga 2 milione bë 10 milion me ndryshimin e të reja. S'ka TVSH 10 milion, është zero. Po pra, e ulët deri në 2 milion, aplikohesh po të bëhet 2 milion xhiro fillimisht, dhe ju e thatë që kjo masë po bëhet për të luftuar informalitetin. Tani e ngritët me ndryshimet e fundit që bën paketën fiskale. Jo, e ngritët dhe 90 milion nuk ka më TVSH. Ti marrë me radhë. Po ti marrë me radhë. S'pari njerë këto ndryshime nuk kanë lidhje fare me investitorët e huaj. Asnjë nga ato ndryshime. Kanë me klimën e biznesit. Përkundrazi, po pra po, përkundrazi, disa nga ato ndryshime kanë sjellë në Shqipëri investitorët huaj. Dhe posaçërisht heqja e taksave për 10 vjet dhe ulja e TVSH-s në 6% për investimet në hoteleri, turizëm 5-4-5 yje, ka sjell investitorët e huaj, nuk i ka larguar. Tjetra që ne kemi ulur TVSH-n për IT-n, për gjithë sektorin IT. Dhe kjo ka sjell rritje të investimeve në sektorin IT, ka sjell rritje të vendeve të punës në sektorin IT dhe, sigurisht me paga shumë më të mira. Për sa i përket rastit konkret, ne kemi pasur në fillim një qasje që ta përgjysmojmë taksën për biznes të vogël dhe e përgjysmua. Pastaj kemi hyrë në një luftë kundër informalitetit dhe si rezultat i atij procesi kemi bërë atë ndërhyrje që me korrektësisht e solle në vëmendje. Dhe më pas, kur kemi parë që kemi krijuar mundësi të reja dhe kemi një biznes të vogël të formalizuar një masë të konsiderueshme, kemi vendosur përfundimisht ta heqim edhe taksën, edhe TVSH-n për të gjithë biznesin që bën xhiro deri në 100.000 dollar dhe ta heqim taksën për gjithë biznesin që bën xhiro deri në 140.000 dollar, diçka që as nuk mund të imagjinohej deri pak vite më parë. Dakor. Megjithatë, gjitha këto politika të taksave nuk është se kanë sjellë ndryshim të ardhurave që ka marrë shteti nga taksat. Pasi të ardhurat, po e them unë, e thon organizatorët ndërkombëtare, thotë banka botërore. Të raporti midis të ardhurave që janë mbledhur dhe prodhimit të përgjithshëm në vend kanë ngelur pothuajse i pandryshuar. Do të thotë që ndryshimet e politikave fiskale nuk i kanë sjellë këto efekte që po ta thuash këtë. Po kjo është vërtet. Ne kemi filluar me 22-23% dhe jemi... Jeni po aty. Bile dy vitet e fundit, jeni po aty, plus minus aty. Tani, mund të tërgojmë i grafik se ku jemi ne dhe ku cilet, është... Më falë, cilet vitet fundit... Qiko ku jemi ne me vizën e kuqe dhe ku është mesatare rajonit? Nuk i... Më vjen shumë keq, në qofë se do më kishe thënë, do bia dhe unë grafikët që të bëha faqe unë është vetëm ilustrim, jo, nuk ka shifra, është vetëm ilustrus. Më vjen shumë keq, dhe... po nuk është grafik korrekt. Okay. Sepse po kjo është kollaj verifikues. Është bankës botërore, jo. Ne kemi rritur, po i bie edhe un grafikët. Ne kemi rritur të ardhurat në raport me prodhimin e përgjithshëm në 27%. Okay. Nga 22-23 që ishin. Dhe nëse ju fusni pastaj periudhën e pandemisë, atëherë dakord. Okej, ndoshta dhëna të qeverisë së bankës botërore me periudhën e pandemisë, unë s'mu them asgjë. Jo, nuk kanë asgjë që kemi folur, përveç se janë ulur. Në asgjë që kanë folur dhe për rastin e investimeve se kanë futur 2020-ën fare sepse është e qartë që 2020 është një vit i zakon të pakë nga pikpamja ekonomike.